Mirë se erdhët në program edhe një herë dhe unë jam shumë I lumtur se kur më vjen Pukjani im I preferuar në studio që është edhe Pukjani më I talentuar deri tani. Deri tani. Deri tani. Sardi, mirëmëngjes e mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Faleminderit shumë që sot je në program edhe të falenderoj shumë për muzikën e mirë që ti bën. Sa mirë që u rikthye muzika e mirë, realisht sepse për një far kohë kur the muzika e mirë, këngëtarët e mirë, shumë të talentuar, këngëtarët e afirmuar, këngëtarët e vërtet, muzika e vërtet, se për një farë kohë, këto kohët e fundit, fillova të trëmbesh, atë mendoja që do detyrohemi të dëgjojmë përgjithmonë muzikë si tajap, stajap, booty work, nga këto pisliqet, ke parasysh? Dhe shqyr që më në fund, erdhën edhe muzikantët e vërtet u rikthyen, se jo vetëm ti, ka dhe këngëtarët të tjerë të mirë që kanë publikuar këto kohë. Mua më ka pëlqyer shumë kënga. Faleminderit, edhe mua më ka pëlqyer që në fillim kur e kam dëgjuar atë demon e parë, kur jemi prezantuar me të, direkt rashë në dashurie dhe nuk kishte rrugë të dytë do e bëja se s'bën. Shiko, ti vjen nga një super sukses I këngës sytë, që me thënë të drejtën ishte super sukses. Po, vërtet. Ishte një këngë jashtëzakonisht e pritur mirë, një hit, vazhdon të jetë një hit, vazhdon njerëzit ta duan, është një këngë shumë e bukur që ne kemi promovuar këtu. Por para se të ndjekim këtë këngën, pra shpëtimtarin, vetëm këtë pyetje kam si para dhënje. Ishte sfidë, ishte e vështirë, ishte, le ta quajmë, përgjegjësi më e madhe që projekti pasardhës pas atij të ishte shumë I mirë, të ishte në nivel? Projekti pas syt? Po. Pa tjetër, ka qenë shumë sfidë, sepse për një periudhë të shkurtër, në të vërtetën kam pas një plan tjetër, një këngë tjetër për të nxjerrë, por nuk kombinonin bukur kur I dëgjoja si pas radhës, edhe unë e bëj ndonjëherë këtë, dhe vendosa që të bëj diçka të re, me një frymëzim të ri, edhe pse jo dhe bashkëpunim, si që është me Arnon. Me Arnon, e vërtet. Kështu që, po, ka qenë një farë sfide, por... E ke pasur të dilemë, do më thënë? E kam pas, që është e vërteta e kam pas, edhe për një periudhë nuk është se unë ndjeva shumë mirë me zgjedhjen që do kisha të radhës, kështu që unë ndjeva më I sigur që të ndroj edhe të bëjmë diçka from the scratch, nga fillimi. Dhe besoj që uroj shumë që t'ja kemi dalë, sepse... Uroj shumë t'ja kemi dalë, po të ndjekim këngën e tani. Edhe shikuesit do më thonë pastaj nëse ja ka ndalë apo jo, sepse në transmitim do ndjekim këto momente këngën shpëtimtar nga Sardi, që kam këtu në studio, dhe Arnon që para disa ditësh më kishte ardhur këtu në backstage për një nga vajzat që unë ftova në studios tuaj, dhe nuk e dija fare që ishte ai djali atje, megjithatë super I talentuar ai, dhe luma ai më këpunon. Ndjekim luma dhe unë më këpunoj. Patjetër, ndjekim klipin dhe rikthehemi. Qika, unë mendoj që kjo është ndër klipet më fanë dhe më domethënës I kohëve të fundit, komplimentet e mia. Faleminderit. Dhe dua të më tregosh se si lindi ideja e këtij klipi. Në pamjet parë është shumë I thjeshtë, është shumë I thjeshtë, I realizuar shumë thjesht nëpër rrugët e Tiranës, shumë real si klip, por ti dhe Arnon të veshur si gjyshe, mua më duk shumë e veçantë. Ç'është vërteta është një ide që nuk është se jemi ta themi hapur, nuk është se jemi ne të parë ta sjellim. Sepse bota ka disa video të tilla, për shumë mua mund të më vinë, jo, është, janë për shumë disa komende që më kanë ardhë, a keni kopjuar këtë, a keni kopjuar këtë, nuk kemi kopjuar asë këndë, por e vërtet arë që ka, rreth 4-5 këngë që janë me thim paka shumë të ngjashëm, që është humoristik video dhe janë personajet kryesor që vishen si gjyshe ose ndrojnë gjinin. Mua përkujtuat kjo kënga që u bëhe famsh me kërek... Dance Monkey. Dance Monkey. E australianes. Po, po, shumë e bukur ajo. E bukur shumë. Edhe që është vërteta, një vërtet shumë e madhe. Realisht në klipin asaj nuk e kisha parë videon, dhe kur ja të regoj një tafër me timit, më thotë po, e, asaj video ja keni marri den edhe ngella pak, kur e pashë e kuptova që s'ka në zgjët përbashkët, s'ka lidhje pare, po gjithë... Përveç fakti që personajji është bërë si plak edhe aty. Ka qënë shumë dit e lodhshme dhe e bukur, ajo dit që kemi gjiruar, jemi knaqër pa fund, vërtet, sepse edhe në momentin që jemi
un kisha dhe Arnon, edhe Arnon nuk ishte mua, domethënë. Nuk ishte ai siklet. Kemi krijuar pafund situatën, ngasmonim njerëz në rrugë sepse I vinim në siklet. Më pas ju merrnim ndonjë pamje dhe I pyesnim patjetër që a mund t'i përdorim se ju tregonim edhe. Çe nuk e dinin që po xhiroheshin për shembull? Disa po, disa jo, disa na shifnin që Çka ka ndodhur? Do bëj gjyshe. Shiko, është ndryshe klipi. Është ndryshe klipi. Jemi mësuar të shohim klipe ku çunat mund të këndojnë dhe në klipe janë femrat e bukura. Domethënë ju e transformuat nga pjeshk në gjyshe. Në përgjithësi, kompania që me cilën e punojmë Made Films, na realizon gjithmonë video që janë ndryshe, pra që kanë edhe elementet e prekshëm. Por që janë ndryshe. Në këtë rast, gjithmonë ne mundohemi të sjellim edhe një mesazh me anë videos ose 2-3 në përgjithësi I bëjmë në vende që publiku I njeh. Shumicën e videove I bëjmë në vende që publiku I njeh, por nuk I ka parë gjeografikisht. Patjetër, por që nuk I ka parë me një sy pak më artistik. Tirana është shumë e bukur. Vërtet është qytet shumë shumë I bukur, pavarësisht ndërtimeve që këtu kemi pas. Probleme që të kapnim xhirime dhe të mos kapnim ato ndërtesat që ishin në punim. Ka vështirësi keni patur për të realizuar klipin, ë? Se jeni tërthuar gjatë gjithkohës me ndërtesa të Tirana vetëm. Vërteta, Tirana është ndërtim tani, kështu që e kishim pak të vështirë këtë pjesën në rrugët kryesore, por pjesa tjetër ka vende shumë shumë të bukura, vërtet që mund t'i nxjerrësh me një sy tjetër. Dhe të pëlqen më shumë pastaj. Ky është një mesazh që ta kthejmë kokën edhe nga vendet tona të bukura që mbase I kemi për ditë, I kalojmë për ditë, por nuk I shohim me atë syrin që të mahnitemi ose vërtet të shijojmë. Ta vlerësojmë ashtu siç duhet. Ta vlerësojmë patjetër. Vërtet. Dhe mesazhi tjetër pastaj rinia në brendësinë e gjyshëve mendoj unë. Besoj që kjo faleminderit që e ke kapur sepse kjo është vërtet një nga mesazhet kryesore të videos që Sakrifica e madhe që gjyshet, figura e gjyshes, ka bërë si, për gjithë besoj, është njëjtë. Dashuria që ne kemi ndaj figurës së gjyshes, shumë e madhe dhe kjo e sjell në aspektin e shpëtimtarit, me idenë që janë këto dy gjyshet që dalin nga azili, pasi kanë sakrifikuar gjithë jetën I kanë çuar në azil. Nga azili këto duan të dalin, janë dy shoqe që duan të shijojnë jetën, është ajo infirmierja që I ndjek për t'i gjatë gjithë kohës, për t'i kapur dhe për t'i kthyer në azil. Këto bëjnë aventurat e tyre bashkë dhe në të vërtetë këto dy shpëtimtare shpëtojnë njëra tjetrën. Njëra tjetrën. Në vërtetë, është jo është për një palë sy që e shohin këngën me vëmendjen, është shumë evidente kjo gjëra dhe është një mesazh jashtëzakonisht shumë I mirë dhe prandaj mua realisht më pëlqeu. Gjyshen e ke? I ke? Jo. Nuk I ke gjyshet? Jo. Okej. Okay. Se doja të pyesja se çfarë menduan, po as unë si kam kështu që ç'të bëjmë. Ja, nuk mbjet më dhaja me thënë të drejtën, por jeta I ka këto. Shiko, njerëzit më thej ju shihnin çuditshëm. Po. Si reagonin, vaj. Vërtet. Ka qenë gallat, vërtet shumë funny. Sepse të shifje njerëz për shembull të shiheshin bashkë në rrugë dhe të më shifje Ok, të tërhiqja vëmendjen, por nuk e kuptoje që jam unë. Ishte shumë ishte transformim kuçish, vërtet. Edhe kemi pas shumë skena të tilla, edhe me njerëz që njihnim, edhe me njerëz që vërtet si njihnim as si kishim parë kurr, por qeshnin, afroheshin, na pyesnin, donin të bënin foto. Ka qenë një vibe shumë pozitiv që të xhirimet edhe besoj prandaj ka dalë edhe ja, kaq pozitiv. Dallohet. Dallohet, domethënë gjërat kur bëhen me zemër edhe kanë një ndjesi pozitive dallohet kur dalin edhe në ekran. Shiko, sipas mendimit tonë, çfarë e bën të suksesshme një këngë? Kishe një këngë super të suksesshme. Ke këtë këngë e cila sapo ka dalë s'ka 4 ditë s'ka që ka dalë dhe është ka një boom të madh në këtë moment dhe pritet që të jetë edhe më shumë. Çfarë e bën sipas teje? Tashmë ti Ta duash. Këngë të suksesshme I ke bërë, ta themi të vërtetën. Në festival ke marrë çmime etj etj. Dhe kam përshtypjen e di formulën tashmë. Një këngë e suksesshme. Në formula ime është shumë e thjeshtë, ta duash këngën që bën. Po ta duash vërtet, mos ta duash për hir të publikut, mos ta duash për hir të parasë që do të cieli, apo nuk e di, famës, apo shumë aspekteve tjera. Vërtet, në momentin që e do këngën tënde,
do të thotë që e dëgjon pa fund, do të thotë që e di shumë mirë që do përcillet te publiku, e di shumë mirë që edhe po nuk mori klikime, ti do ta duash prapë se prapë, e di shumë mirë që nuk ka rëndësi më asgjë. Në momentin që ti bën një këngë, që e di vërtet që ka potencial, e di vërtet që ka mesazh, e di vërtet që është ka një fije se arti është shumë i madh. Patjetër. Artist ka qenë edhe Beethoveni, por jo, unë mendoj se ai ka qenë gjeni. Kështu që edhe ne kemi një fije art brenda nesh dhe momentin që këtë e sjell dhe e bën të prekshme, besoj që kjo është sukses. Kjo është formula e suksesit. Jo. Ja u thuaj ta dëgjojnë edhe sa të tjerë. Shiko, je rikthyer tashmë jetës muzikës live. Po. Ti më përpara ke kënduar sigurisht, ti këndon vetëm live, domethënë nuk je nga këta këngëtar që këndon me playback apo jo. Shiko, e kam kënduar edhe unë playback, domethënë në të shkuarën time e kam provuar edhe unë si fazë, kam kaluar edhe këtë pjesën që doja të bëja muzikën që të pëlqesha nga populli dhe më pasi të kisha pëlqimin e popullit të rikthesha me atë që doja të bëja unë. Nuk funksionon dhe këtë do doja t'ja u jepja këshill atyre që kanë ndërmend t'i futen muzikës. Kjo formulë nuk funksionon. Nëse do vazhdosh dhe plani jot është që të bëhesh i famshëm dhe komercial, do ngjesësh aty. Nuk do rritesh asnjëherë. Po mirë, shumë mirë, jeri kthy, them shumë mirë sepse është zgjedhje personale e gjithë secilit dhe lidhet kanë përshtypjen shumë edhe me aftësinë. Sa aftësi ke për të qenë artist, sa aftësi ke për të qenë këngëtar i vërtet, se ti munduash të këndosh live ore, po s'ta ka dhënë. Është tjetër çështja ajo. Ka raste edhe të këngëtarëve që unë i kam vërtet për zemër, që nuk këndojnë live, por kanë punë të mrekullueshme. Nuk dua të përmend emra që mos të dalë shumë mos të kapet aspekti negativ i kësaj. E kuptoj. Por ka. Vërtet, ne kemi raste të prekshme që kanë thyer edhe kufint, që vokalisht live nuk kanë qenë, kush e di se ç'a, por janë krijimet ato që e kanë bërë artistët ose artistët. Por jo, tani, më thuaj një. Unë do ta them se vërtet nuk e kam as pak në aspekt negativ. Është era i strefi që e kemi parë, që live nuk shndriti. Por nuk ke që thua për krijimet që bën ajo është artistën, mund t'i heshësh kapelen. E kuptoj, e vërtet është. Them tek live-i, se po më ikën edhe koha, tek live-i, tek muzika live që ti bën, si e gjete, ha? Ishin njerëzit e etur për muzikë live? Ç'është vërteta, unë kam lënë para 4 vitesh jetën e live-it në për Tiranë dhe Shqipëri. Para pandemisë, fare? Para pandemisë, 2 vite para pandemisë, kam lënë sepse nuk po ndihesha i kënaqur me atë që po bëja. Në tani së fundmi... Po bëje apo po paguashe? Vlerësimi? E gjitha bashkë, okay. Dhe ajo që po bëja, ishte shumë jo profesionale. Okay. Në më dhënë, nuk... T'jem shumë i sinqertë, nuk po synoj që të këndoj në një lokal dhe të marrë një buxhet që të shty disa ditë. Në momentin që unë investimi që kam është shumë i madhë, për të arritur vërtet aty ku po mundohem mund të arri... Pritshmëritë janë të mëdhaja. Pritshmëritë janë të mëdhaja, sepse dhe investimi është i madhë dhe duhet jetë pa tjetër një lloj qarkullimi. Pa tjetër. Për ndryshe tregu të merë dhe... Skarcon. Pa tjetër. Por, diku para 7-8 muajsh kam filluar bashkëpunimin me një band që vërtet janë super instrumentista, i dua shumë gjithë. Dhe që aty kemi filluar të përgatitemi për live-et vërteta, që do të thotë për fushi muzike, për fushin e bendit që ka, sepse e kam vënë re që kudo, pa përjashtim, kudo ku kam shkuar, nuk ka rëndësi se çfarë rrymë ketë preferuar, në momentin që është me bend, në momentin që ti dëgjon, të zgjon nga bronda, të vlon gjaku. Është shumë e vërtet, kjo edhe mua personalisht, kur dëgjoj një koncert që është full band dhe është full live, është tjetër ndjesi, është pa shpjegueshme, do më thonë të jep nga bronda gjdo gjë, edhe basi, edhe kitara, edhe bateria, janë gjdo gjë, janë aty me ty, je njërsh me to. Dhe kjo është gjë e më e bukur, unë kam filluar të përgatitem tani për, dhe do kemë disa projekte që vërtet janë shumë të bukura dhe nuk janë nga ato të thjeshtat, dhe shumë shpejt do i kemë edhe këtu në Tiranë. Performancat e tua live. Po, performancat e tua live. Jepë në afuaj, në një të të ndjekim. Pa tjetër, pa tjetër. Ta dim të më dhëndë se. Nga ka marrë mali të gjoj muzikë të mirë dhe sidomos live. Pyetja e fundit. Sigurisht që ti të po shion tani suksesin e kësaj këngë. Pra, e këngës sigurisht shpëtimtar.
pasohet kjo nga një këngë tjetër shumë shpejt? Nuk diskutohet. Kjo është e ke gati duat të them? Po po, un gati kam shumë këngë. Okay. E vetmja gjë që mund të ndodhi është që siç ndodhi me shpërtimtarin që mund të dalë edhe ti zërë radhën. Okej, të ndryshosh pozicionin. Por jo, deri tani jemi okej, sepse pas shpërtimtarit vjen një rrjedh logjike edhe stili të këngëve, se nuk mund të nxjerr një këngë si kam të bëmë kajt, siç e kisha në festival, nuk mund ta nxjerr në sezonin e verës ku njerëzit duan të heshin pak mendjen, të qlirohen. Nuk duan të qajin, asu nuk dua të qaj, vërtet edhe nuk dua ta nxjerr një këngë tillë. Lëri për dimrat, të qajim në dimër. Në dimër do qajim do kënaqemi. E pyetja e fundit se rrjerri më dalë, di duhet ta mbyll, di po prit. Ndonjë këngëtar shqiptar, artist shqiptar, të ka vlerësuar, të ka thënë ndonjë fjalë për këtë këngën shpëtimtar? Më thuaj një dhe çfarë të tha. Jam disa tani nuk e di këtë kap këtë lë. Po, fiks, nuk e di këtë marrë këtë lë. Është që un kam shumë, që un kam shumë vlerësim është bëjken lako, dhe vërtet nuk e ndroj me asnjë tjetër. Ça të them un, domethënë ai thot fjalët më të mira për çdo këngë që un nxjerr për shpëtimtarin e ka vlerësuar shumë për këtë idenë e re, frymën e re që un solla bashkë me Arnon në Shqipëri. Dhe për mua janë fjalët më të bukura që mund të dëgjosh nga një artist shumë i madh, që vërtet, vërtet e vlerësoj shumë. Një gjë që më duhet ta them dhe publiku nuk e di këtë, por shumica dërmuese e artistave që jemi, edhe artistave vërtet, artista me botë, që jemi në treg, si të Shqipërisë, si të Kosovës, jemi falë bojken lakos. Vërtet këtë e them dhe shumë e vërtet, mund të më dali dikush në shumë. Jo, nuk dhe lasë kur sepse shumë e vërtet dhe realisht ka një kontribut të jashtëzakonshëm dhe mbi të gjitha është djalë shumë i mirë. Dhe kjo, se njeriu i mirë prodhon edhe gjërat të mira. Sardi, të komplimentoj. Shumë faleminderit. Të falenderoj shumë që zgjedh nuk për të asnjëherë të vish në studion time. Absolutisht është shumë kënaqësi. Ju këngëtarë të keni çikë për tezë këto zimet herët, e di këtë punë. Buaj çik për këtë gjë. Megjithatë, jam vërtet shumë i njohës që vjen, edhe promovon projektet e tua, të cilat na bëjnë mirë për shpirtin, për mendjen dhe për kultivimin e muzikës së mirë. Para nga këvështrimi im gjithmonë. Faleminderit shumë për ftesën, është gjithmonë shumë kënaqësi. Vërtet e them, këtë është kënaqësi që të vi në studio ku jam. Ku pritën njërë dhe ku ndihën vërtet shumë. Kjo është kryesoja. Se kemi dhe për të ngrënë pastaj, kështu që jemi në regull. Me Sardin e mbyll, e pas kam kaluar shumë, po Sardi e meriton, me thënë të drejtën. Kështu që falim diri që nga keni ndjekur, këthejemi nesë në orën 7 mëngjesit, më ABC në mëngjesit në ABC. Ciao.